Keni tension të lartë. Këto 3 ushqime ulin tensionin në kohë rekord, jasi ta përgatisni. Tensioni I lartë I gjakut është ndër sëmundjet më të përhapura në ditët e sotme, me çdo të 5 person që vuan nga këto shqetësime. Njerëzit që vuajnë nga hipertensioni duhet të luftojnë në shumë mënyra që ta mbajnë atë nën kontroll. Duhet të gjeni metodat e duhura natyrale që të kontrolloni hipertensionin pa qenë e nevojshme të mbusheni plot me medikamente të caktuara. Është e rëndësishme që të ndiqni këshillat e mjekut tuaj dhe të përmirësoni jetën tuaj gjithashtu edhe ushqyerjen. Duhet më parë të konsultoheni me mjekun përpara se të ndryshoni ose të zhvendësoni gjithmonë barënat tuaj. Por sipas ekspertëve të Healthline në këtë video, do të rendisim disa nga ushqimet të cilët ekspertët sugjerojnë t'i shtoni në dietën tuaj sidomos edhe në rastin se vuani nga problemet e hipertensionit. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Limoni është një nga produktet më të mira ushqyese për personat që vuajnë nga hipertensioni. Limoni është një produkt fantastik në rastin tuaj. Ai është I njohur për t'i bërë venat e gjakut të buta dhe fleksible, duke ulur kështu nivelin e shtypjes së lartë të gjakut dhe rrjedhimisht duke përmirësuar edhe nivelet e hipertensionit në organizmin tuaj. Limoni është një agrume shumë e rëndësishme që mund të shtohet fare lehtë në dietën tuaj. E kombinuar me ujin ose jo, mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë ushqyese edhe për të lehtësuar problemet e komplikacioneve që shkakton hipertensioni. Një tjetër produkt shumë I rëndësishëm që fare lehtë mund të gjendet edhe në kuzhinën tuaj është edhe konsumi I hudhrës. Edhe nëse e gatuani ose jo, ajo ju ndihmon në uljen e niveleve të presionit të lartë të gjakut dhe në të njëjtën kohë ul nivelin e hipertensionit. Hudhra ndihmon në qetësimin e enëve tuaja të gjakut. Gjithashtu ajo stimulon prodhimin e oksidit nitrik dhe sulfidin e hidrogjenit, shumë të rëndësishme këto për të balancuar nivelet e hipertensionit në trupin tuaj. Nëse jeni një person që vuani nga hipertensioni, edhe shtimi I bananeve në dietën tuaj do të jetë shumë I rëndësishëm për të balancuar përfitimet dhe për të evituar gjithashtu gabimet që mund të bëni edhe në mbajtjen nën kontroll të hipertensionit. Banania është një nga ushqimet më të preferuara për shumicën e njerëzve, sidomos për ata me presion të lartë të gjakut. Nëse hahet rregullisht në dietën tuaj, mund të jetë një zgjedhje shumë e mirë lehtësuese dhe ushqyese, sidomos në rastin tuaj specifik. Bananët janë të pasura me nivele shumë të mira të kaliumit, e cila ul efektet e sodiumit në trup. Kështu, promovoni edhe konsumin e 2 bananeve në ditë. Vetëm do të merrni përfitimet e duhura në menaxhimin e problemeve të hipertensionit dhe gjithashtu lehtësimin e komplikacioneve që ajo mund të shkaktojë edhe në organizmin tuaj. Hipertensioni është një problem I cili duhet të kontrollohet dhe të mbahet si duhet nën kontrollin e duhur mjekësor. Nëse neglizhohet për një kohë të gjatë, tensioni I lartë I gjakut mund të shkaktojë komplikacione të ndryshme të shëndetit. Prandaj, tregoni të vëmendshëm ndaj ushqimeve që shtoni në dietën tuaj. Sa më të pasurat I keni ushqimet, aq më lehtë do ta mbani atë nën kontroll. Tensioni I lartë I gjakut në mënyrë të pakontrolluar mund të rrisë rreziqet për të pësuar goditje në tru, atak në zemër, gjithashtu edhe humbjen e jetës përfundimtare. Megjithatë, nëse ai mbahet nën kontroll përmes dietës suaj, ka fruta dhe perime të cilat mund t'ju ndihmojnë në balancimin e tij, pa qenë në nevoja të përdorni gjithashtu edhe trajtime të shtrenjta. Ekspertët tregojnë se nëse jeni në hapat e para të hipertensionit, atëherë rregulloni dietën tuaj dhe menaxhojeni atë më mirë. Agrumet janë të mbushura me vitamina, minerale dhe përbërës bimor që mbajnë zemrën të shëndetshme dhe ndihmojnë gjithashtu në uljen e niveleve të hipertensionit. Megjithatë, disa fruta agrume mund të ndryjnë edhe me ilaçet e hipertensionit. Prandaj, shtojini me kujdes në dietën tuaj dhe konsultohuni me ekspertin për të bërë përzgjedhjen e duhur të agrumeve në dietën tuaj. Salmoni dhe peshqit e tjerë yndyror janë një zgjedhje shumë e mirë ushqyese për ata persona të cilët do vuajnë nga problemet e hipertensionit. Peshqit yndyror si salmoni janë burime shumë të shkëlqyera të yndyrnave omega 3, të cilat mund të ndihmojnë ndjeshëm në uljen e niveleve të hipertensionit dhe presionit të lartë të gjakut, duke ulur kështu edhe nivelin e inflamacionit. Sipas studimeve të konsumoni 2 deri në 3 gram yndyrna omega 3 nga mënyra të shëndetshme mund t'japë përfitime shumë të rëndësishme në këtë aspekt kundër problemeve siç është edhe hipertensioni.
Zarzavatet me gjethe janë një tjetër produkt shumë i rëndësishëm për këta persona. Perimet me gjethe jeshile të tilla siç është spinaçi përmbajnë nivele shumë të mira të kaliumit, gjithashtu edhe të magnezit, të cilat do të mbështesin edhe do të optimizojnë presionin e gjakut. Spinaçi në veçanti është i pasur me përbërës të tjerë bimor të njohur si nitrat, i cili mund të ulët gjithashtu edhe problemet që shkakton presioni i lartë i gjakut në organizmin tuaj. Ekspertët tregojnë vazhdimisht se arrat dhe farat e ndryshme janë një ndihmë shumë e mirë në rastin tuaj specifik kundër problemeve të hipertensionit. Arrat dhe farat, siç janë farat e kungullit, farat chia dhe arrat, fistikët dhe bajamet, ofrojnë burime të mira të elementeve ushqyes të cilat do të ndihmojnë në përmirësimin e qarkullimit të gjakut në organizmin tuaj dhe lehtësimin e komplikacioneve të hipertensionit. Ndjekja e një diete të tillë të pasur me ushqyesit e duhur mund të luajë një rol pozitiv kundër problemeve të hipertensionit. Vaji i ullirit. Vaji i ullirit mund të ndihmojë në uljen e niveleve të presionit të gjakut dhe është një faktor shumë i mirë kundër problemeve të riskut të shëndetit të zemrës. Vaji i ullirit është i pasur gjithashtu me yndyrna të mira omega 3, të cilat ofrojnë një efekt më të mirë antioksidues kundër problemeve të hipertensionit. Ato janë të dobishme dhe fare lehtë mund të shtohen në dietën tuaj si një zgjedhje shumë e mirë ushqyese kundër këtyre komplikacioneve. Vezët. Vezët janë ushqime të pasura me lëndë ushqyese të cilat do të ndihmojnë në reduktimin dhe menaxhimin e problemeve siç është për shembull edhe tensioni i lartë i gjakut. Hudhra është një produkt fantastik ushqyes, i cili mund të shtohet fare lehtë në dietën tuaj. Përfitimet e larta të hudhrës në organizëm do të vijnë re menjëherë pas konsumit të saj. Një prej tyre është përmirësimi dhe menaxhimi i luhatjeve që mund të shkaktojë presion i gjakut në organizëm. Ekspertët tregojnë se hudhra duhet të shtohet e papërpunuar në mënyrë që të menaxhoni më mirë problemet e hipertensionit. Ushqyerja e shëndetshme është një nga mënyrat më efikase për të ulur presionin e lartë të gjakut dhe për të përmirësuar gjithashtu edhe organizmin tuaj në tërësi. Mëngjesi është vakti më i rëndësishëm që mund të bëni edhe për uljen e niveleve të presionit të lartë të gjakut. Ky vakt përcakton edhe funksionin e organeve, mbron zemrën dhe jep energji që nevojitet të gjithë trupit dhe organizmit tuaj. Nëse dëshironi të ulni tensionin e lartë të gjakut, atëherë duhet të nisni ditën me një alternativë të mirë. Shumë prej tyre janë të pasura gjithashtu me kalium, një mineral shumë i dobishëm për gjakun dhe shëndetin tuaj të zemrës. Nëse vuani nga hipertensioni, në mëngjesin tuaj mund të shtoni edhe elementet e mirë të tërshërës. Tërshëra është e pasur me nivele shumë të mira të fibrave, të cilat ju mbajnë të ngopur për një periudhë më të gjatë kohore dhe gjithashtu ofrojnë ushqyes të rëndësishëm. Tërshëra e mban edhe organizmin tuaj më konstant dhe gjithashtu përfitoni nga vlerat ushqyese të fibrave të tyre. Kështu do ta keni më të lehtë të mirëmbani nivelet e hipertensionit dhe të evitoni gjithashtu edhe një ndikim të keq të tij në organizëm. Ekspertët tregojnë se kosi është një tjetër produkt shumë i rëndësishëm ushqyes, i cili mund t'i vijë në ndihmë personave që vuajnë nga hipertensioni. Kosi dhe qumshti janë burime të shkëlqyera të niveleve shumë të mira të kalciumit, një prej mineraleve më të nevojshme që i ndikon organizmin edhe në problemet e hipertensionit. Të gjithë këshillojnë kosin e shtëpisë dhe të pasuruar me fruta dhe element të zarzavateve natyrale. Kështu do ta keni më të lehtë të merrni përfitimet e tij. Ndaj konsumojeni kosin e përgatitur vetë në shtëpi si një prej alternativave më të çmuara ushqyese që mund t'i ofroni organizmit tuaj në tërësi. Edhe frutat natyrale janë një ndihmë shumë e mirë për ata persona të cilët do vuajnë nga problemet e hipertensionit. Është e vërtetë që frutat që vijnë në formën e tyre natyrale, pa përmbajtje të elementeve të tjerë, janë të pasura me vitamina dhe minerale dhe një ndihmë shumë e mirë ushqyese, sidomos edhe kundër problemeve të hipertensionit. Për sa kohë ato përdoren me kujdes në mbikëqyrjen e duhur mjekësore, vlerat që do të merrni prej tyre do të jenë vërtet të larmishme, jo vetëm në betejën kundër problemeve të hipertensionit. Edhe farat e ndryshme janë një ndihmë shumë e mirë në rastin tuaj. Vëmendje. Ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zhvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor.
Informacionet në këtë video kanë për qëllim informimi dhe jo zhvendësimi të këshillave të mjekut tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.